Plagosja në Vukatan të Shkodrës e kushuririt të deputetit socialist Luan Harusha një ditë më parë zbuloi bashkëpunëtorin e katërt në atentatin e 11 qershorit në Tiranë, ndaj Hekuran Billës. 19 ditë nga ekzekutimi 40 vjeçarit u vunë në pranga Gjekson Pusi, 33 vjeçari që sipas policisë ka qenë shoferi i Viktor Markut, të dyshuarit si autor kryesor që qelloi me breshëri automatiku, me silenciator ndaj Billës teksa kalonte pranë një qendre tregtare tek komuna e Parisit. Burime nga grupi hetimor thanë se pas atentatit në Tiranë, Pusi ka qenë në vëzhgim nga ana e uniformave blu, ndërsa ende po kryen veprimet për të zbuluar motivet e atentatit të mbetur në tentativë ndaj Fation Harushës, i cili shpëtoi pa dëmtime teksa dy persona me motociklet e qelluan me armë teksa 30 vjeçari lëvizte me makinë. Gjekson Pusi ishte në mas siguria rreth shtëpiak pasi në tetor 2019 ishte ndaluar teksa lëvizte me armë me vete. Ndërkohë, më parë ka qenë i dënuar me 8 vite burg për vjedhje me armë. Në pranga për atentatin ndaj Hekuran Billës janë edhe Sebastian Mali, nipi Viktor Markut që morën hakun e prel Markut vrarë në Angli në 2006 nga Billa. Me drejtsin po përballet edhe 26 vjeçaria Adiola Lakra, e cila mendohet se u përdor si karrem për të nxjerrë në prit Billën duke përfituar nga lidhja e dashurisë që ata kishin prej më shumë se një viti, një version që vetë e reja nuk ka pranuar në gjykatë.